bllokuar për marrën e vendime. Është bllokuar për shembull ata nuk janë në gjendje me vendos që me miratu vendimet e procesit Berlinit që të hiqen pasaportat. Në realitet ka pas disa veprime në kuvendin e Kosovës, në cilët janë përfshirë edhe deputet të PDK-s që çoi edhe në përleshje fizike në kuvendin e Kosovës. Si po e shihni krejt opozit bërjen, qoftë PDK-s, qoftë gjithë opozitës, ka shi këtyre zhvillimeve që ndërlidhen edhe me dialogun por edhe tjera në vend. Tani opozita publikisht gjithmonë është kundër opozitës, ku do në botë tash, në çdo vend demokratik nuk ka kur është në pyetje diçka. Diçka për shembull këtë rast kauza e vetëvendosjes ka qenë beteja kundër asociacionit e cila ka qenë në shkrumë 2013 dhe 2015. Ata kanë fituar vota me zhurma, me protesta, me goditje në parlament, goditje nga gjitha anët, duke e quajt pozitën atëhershme tradhtare, ku diun. Tani këta janë situatë që duhet me shpallë veten tradhtar, kuptimin e asaj mënyrës se si janë sillën të kaluamën me pozitën e kaluamën. Puna e opozitës nuk mundet me ndalë në qoftë se opozita, nuk është e gashme me bashkëpunu me opozitën dhe me i trajtu çështjet në tavolinë, se tani çdo analizë ka dy anë të medaljes. Nëse i analizojmë të dy anë të medaljes, me siguri që vim në përfundime të mira dhe të duhura. Në qovë se ne e shojmë veç njërë, nona tjetër mund tjetë e zbrazë. Në këto kontekst të analizave, të realitja, keni arrit që të analizoni paka shumë projekt bugjetin për vitin ardhshëm. Pati shumë kritika, sidomos të opozitarve, karshi kësaj ndarje që e ka planifikuar qeveria. Tani projekt bugjeti ju me siguri që keni njekë edhe seancën e sotme, por unë aqë sa kompa.